Artisti famshëm amerikan fiksohet keq pas këtij detaji të Ray Strefit. DJ me famë ndërkombëtare Diplo është një mik i mirë i këngëtares e Ray Strefi. Ata janë përfolur shpeshherë për lidhje pasi shprehin dashurinë për njëri tjetrin në rrjetet sociale, por asgjë deri më tani nuk është konfirmuar. Duket se ata janë miq të mirë dhe nuk ka asgjë mes tyre. Mbrëmjen e kaluar ata u takuan dhe këtë e bën të ditur nëpërmjet postimeve në Instagram. Diplo u fiksua keq pas një detaji në paraqitjen e erës, thonjt, në një video ku ja prek dorën ai shkruajti. Thonjt kosovar. Era njihet për stilin e veçantë dhe këtë herë thonjt e saj të gjatë dukeshin të shëndritshëm pasi ishin të mbuluar me gurë. Nuk dihet nëse Era dhe Diplo do të bashkëpunojnë për të sjellë ndonjë hit muzikor së shpejti.